Mirëmbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet e orës 20, në fillim po ju njohëm me titujt kryesor të këtij edicioni. Policia e Serbisë ka ndaluar në kontroll 2 serb pjesëtar të FSK-s, arsyet e intervistimit të tyre para lirimit nuk dihen, por për rastin ka reaguar presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj. Një lapidar gjiganti i herojit Idris Seferit do të ngritet skaj rrugës me emrin e tij në Kaçanik. Bëhet fjalë për portretin që do të gdhendet në Shkëmb, për të cilën ide kuvendi komunal e dha pëlqimin. Udhëheci bosnjak i presidencës trepalçe të Bosnjës dhe Hercegovinës, Bakir Izetbegović, ka thënë se shteti i tij nuk mund të njohë pavarësinë e Kosovës për shkak të serbëve, por vetë as është gati të vijë për vizitë. 76 punëtorëve shëndetësor, shumica prej cilëve infermier, ju është vazhduar edhe për 1 muaj kontrata nga komuna e Prizrenit, aty ju ka skaduar kontrata me Caritasin. Banorët e Orlanit, së bashku me organizatën jo qeveritare Sundimi i Demokracisë në Kosovë, kanë ndërmarrë një aksion për pastrimin e disa pjesëve rreth liçenit të Batullavës. Pastrimi nisi nga penda e liçenit. Pa kafe? Me kafe. Princ Instant të inspiron. Kuvendi komunal e dha votën, e tash mbetet qartësohet projekti dhe të nisë puna që grykës së Kaçanikut t'i kthehet heroi i saj. Në shkëmbin të qytetës jugore, për pak vjet do të ngritet një portret gjigant i Idris Seferit. Janë presidentët historik të Amerikës, por një rival po vjen nga historia e shqiptarëve. Monumentet e George Washingtonit, Thomas Jeffersonit, Theodore Rooseveltit e Abraham Lincolnit do të sfitohen nga portreti i Idris Seferit. E lapidari për herojin do të gdhendet në këtë shkëmb gjigant, skaj rrugës me emrin e tij, këtu në Kaçanik. Nismëtari është i sigurt se një i tillë nuk gjendet as në rajone as në Evropë. Që ne po flasme për një monument i cili i ngjajshëm është në Amerikë, George Washingtoni. Drejtuesi i fondacionit me emrin e heroit thotë se projekti mendohet të zgjatë 3 më shumë vite, ndërsa mund të kustojë mbi 1 milion euro. Por hapi fillestar, ai lejes u kalua në kuvendin komunal të Kaçanikut. Hapi parë u bë dje, ne shpejti do të tenderojmë nivel ndërkombëtar, tenderin do ta shpallmi apo konkursin ndërkombëtar. Pastaj do të fillojnë komisionet, tu fillu prej komisionit qendror që nënkupton elita shqiptare në gjitha kontinentet janë anëtar të komisionit qendror, pastaj komisione tjera, grupe punuese. Drejtuesit e pushtetit lokal pranojnë se projekti anise ideorja vleu të mbështetet. Është një projekt madhor me interes jo vetëm për Kaçanikun, unoroj që të realizohet se është projekt me interes nacional. Kuveni unanimisht e ka përkrahur si iniciativë, jo ende si projekt, pasi që nuk kemi pas një projekt detajzuar. Po monumentit të Idris Seferit po i thonë edhe qytetarët. Shumë me veno, shumë me veno. Me ven duhet, valla duhet me ta dinë ato hasmit, me ta dinë që kanë marru. Vendi ku po mendohet të realizohet skulptura e Idris Seferit lidhet edhe me veprimtarinë e tij anti-osmane dhe anti-serbe gjatë viteve të 1910 të shekullit të kaluar. Për trimërinë e burrit të shpallur edhe heroi i Kosovës ka edhe shumë këngë. E më shumë se një shekull pas heroizmave të Idris Seferit, Serbia ende po e pengon Kosovën që t'jetë ushtri, për më tepër po ja arreston pjesëtarët e saj. Diçka e tillë ndodhi dje në Konqull, kur u ndaluan 2 pjesëtarë të Forcës së Sigurisë Kosovës dhe lirimi i tyre është finalizuar sot. Pozovem i naše sunarodnike në Kosovo i Metohi. I thras bashkombasit tonë në Kosovë e Metohi që të mos bëhen pjesë e të ashtu quajtërës ushtrie Kosovës. Po mundohen disa atje që t'i kyçin serbët në këtë farë ushtrie, por numri është simbolik. Dua t'u rikujtoj se sipas ligjeve tona, pjesëmarrja në formacione ilegale ushtarake është e dënueshme deri në 10 vjet. Pa kaluar as 4 ditë nga ky kërcënim direkt i Marko Gjuriçit, Serbia nisi të veprojë. Të premten policia saj ndaloi përmbajtje Miloš Shošić, pjesëtar i Forcës së Sigurisë së Kosovës, kjo duke marrë në pyetje dhe më pas për ta liruar tek të shtunën pasdite. Sipas një burimi zyrtar, ky nuk është rasti vetëm i ndalimit të serbëve kosovar të FSK-s nga autoritetet serbe ditëve të fundit.
Qysh të premten, si pas këtij burimi, në konsul autoritetet e Serbisë mbajtën për disa orë për ta liruar më pas një tjetër pjesëtar të forcave të sigurisë. Por ndalimi i pjesëtarit të asaj që shihet si ushtria e ardhshme e Kosovës nditi reagimin e drejtuesve të shtetit tek të shtunën dhe atë pak qaste pas lirimit të Shoshiqit. Presidenti Hashim Thaçi, që si komandant suprem i FSK-s në disa raste ka graduar pjesëtar të saj nga pakica serbe, tha se ndalimi që u bë në konsul shpreh armiqësinë e Serbisë ndaj integrimit shoqëror në Kosovë. Për më tepër, këto veprime të policisë serbe vijnë vetëm pak ditë pasi liderët serb kërcënuan pjesëtarët e FSK-s, qytetarët tanë të komunitetit serb, me arrestime vetëm se janë pjesë e FSK-s, e cila shumë shpejt do të transformohet në forcë të armatosur të Kosovës. Në frekuenca të njëjta u shpreh dhe kryeministri Ramush Haradinaj. Kjo praktikë është në kundërshtim të plot me të gjitha angazhimet që qeveria e Kosovës bashkë me bashkësinë ndërkombëtare ka pasur në 2 dekadat e fundit për integrim të plot të komunitetit serb në institucionet e Kosovës. Ndonë se i pasqaruar në tërsi, rasti i konqulit është i pari këtij lloji, por brenda në Kosovë, sidomos në veri, serbët pjesëtar të forcës së sigurisë janë përballur shpesh me kërcënime. Në fund të vitit 2017 ishin sulmuar me bomba shtëpitë e 2 ushtarëve të FSK-s me inicialet ST e PR, derisa në përqytete janë shfaqur edhe grafite. Forcat sigurisë së Kosovës numëron vetëm rreth 100 pjesëtar nga pakica serbe, por janë deputetët e këtij komuniteti që nuk e japin mbështetjen e domosdoshme për ndryshimet kushtetuese me të cilat krijohet ushtria. Ndërkohë, presidenti serb Aleksandar Vučić po e konsideron se të vështirë arritjen e një kompromisi për Kosovën, pasi sipas tij palët shqiptare nuk po hek dorë nga pavarësia, e në kësaj situate Serbia nuk guxon të braktisë dialogun. Në një paraqitje para gazetarëve në Beograd, ai tha se Serbia duhet vazhdojë bisedimet ani se shqiptarët i kanë më krah amerikanët dhe shumë vende të tjera të fuqishme. Sipas tij, kjo është arsyeja se autoritetet në Kosovë nuk do të formojnë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Vučić u shfaq shumë i shqetësuar edhe në samitin e djeshëm në Shkup, por kur bëhet fjalë për raportin me Kosovën, po del se më larg se Serbia është Bosnia dhe Hercegovina. Kështu të paktën i ka thënë klanit antari bosnjak i presidencës së këtij vendi. Afërsinë e tij me palën kosovare nuk e fsheu as pak. Është ky antari bosnjak i presidencës së Bosnjës, Bakir Izetbegović, që pranon se në raportet midis Prishtinës dhe Sarajevës, rol vendimtar luan pajtimi 3 palëve. Komentet burrit që edhe baban e kishte kryetar vendi i bëri për Klan Kosova në kuadër të samitit Brdo-Briuni që u mbajt në Shkup. Neve na duhet një konsensus në Bosnjë-Hercegovinë që të merret vendim për njojën e pavarësisë Kosovës. Antari serb i presidencës sonë është krejt kundër këtij veprimi. Prandaj duhet kemi pajtim të plot në Bosnjë për këtë çështje që të mos kemi turbulenca. Në intervistën e zhjuar dhe nga kabineti i tij, Izetbegović sqaron edhe një gjë që bosnjakët nuk e duan si krahasim kur bëhet fjalë për Kosovën. Nuk guxon që të nisët të gjërat lidhen mes pavarësisë së Kosovës dhe Republikës Srpska në Bosnjë. Ky është një problem i joni politik që na sugjeron, por edhe na kërcënon pak. Përkundër këtij komplikimi dhe kundërshtimit të serbëve, ky shprehet i gatshëm të vizitojë Prishtinën. Politikani bosnjak pranon se marrëdhënien me Kosovën e ka goxha prioritet. Po mundohemi të bëjmë atë që është në të mirë edhe të Bosnjës edhe të Kosovës. Kjo i bie që të mundsojmë lëvizje me intensive të njerëzve dhe madrave në interes të dy vendeve. Situata momentale është se me lehtë komunikon mes Kosovës dhe Serbisë sesa mes Kosovës e Bosnjës. Kjo që tha Bakir Izetbegović qëndron për raste tjera, por jo dhe për samitin e Shkupit. Palja e Kosovës e prezantuar nga presidenti Hashim Thaçi dhe ajo e Serbisë në krye me Aleksandar Vučićin e kanë shmangur çdo kontakt me njëri tjetrin. Këtu munguan edhe komunikimet më të vogla. Në krejt samitin e mbajtur të premten, Vučić në krahasim me liderët tjerë është paraqitur i tensionuar me gazetar, por edhe me varësit e tij. Madje kryetari i Serbisë ishte në siklet edhe në pak minuta sa u bë fotografia familjare e liderëve të Ballkanit e Evropës. Ndërkohë, një media bosnjake ka intervistuar Albin Kurtin, lideri i lëvizjes së vetëvendosje, i ka thënë portalit Vjestis se është për keqardhje që është rehabilituar presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili ka qenë ministri i informimit i Miloševićit, sikur që ka qenë edhe ministrat e tij të sotëm Ivica Dačić dhe Aleksandar Vulin ngushtë pranë Miloševićit. Sipas tij, Vučići do të hollat e perëndimit dhe fuqinë ushtarake e gjeopolitike të Rusisë.
Ministrat serb janë udhëzuar të kushtojnë vëmendje të veçantë problemit Kosovës gjatë çdo takimi me kolegët e tyre ndërkombëtar, siç shkruan gazeta Beograda se Večernje Novosti. Kjo veçanërisht ka të bëjë me takimet me zyrtarët e atyre vendeve që supozohet se janë në gjendje të tërheqin njohjen e pavarësisë Kosovës. Serbia sipas gazetës aktualisht nuk ka kontratë me ndonjë agjenci lobimi që do të përfaqësonte interesat e vendit në raport me Kosovën, por ky opsion nuk përjashtohet në të ardhmen. Gazeta serbe duke u thirrë në të dhëna nga Shtetet e Bashkuara, shkruan se qeveria e Serbisë që nga viti 2006 deri në vitin 2008 i ka paguar gjithsej $800,000 agjencisë Barbour Gift and Rogers, ndërsa në vitin 2011 nënshoi një marrëveshje 9 mujore Podesta Group për $100,000 në muaj. Dacic vuri duke se Podesta Group vetëm disa muaj më vonë nënshoi kontratë me Prishtinën, sipas cilës duhet të vepronte drejt për drejt kundër interesave të Serbisë. Por Serbia që i bëri krimet më të rënda në Kosovë po del të mos jetë e vetmja që shpërfill shqiptarët të cilët i humbi pa gjurmë, të pagjeturit dje u shpërfillën edhe nga deputetët kosovar. Kjo çështje duhet të jetë kusht në bisedimet e Brukselit, për këtë kam fjalën. Ata që e morën fjalën u shfaqën shumë të shqetësuar, por numri i deputetëve që e mori mundin të marrë pjesë në seancën e jashtëzakonshme për çështjen e të pagjeturve ishte larg çdo parashikimi. Kësaj në fund të seancës kur duhej të votojë rezoluta në sallë ishin vetëm 56 deputet, anise për mëditje u nënshkruan 98 sish. E kjo sjellje e deputetëve zhgënjeu familjarët të pagjeturve. Deputetët e Kosovës nuk e ndinë një dhimbje siç e ndinë familjarët dhe nuk janë krah i familjeve më të zhdukur. Atyre që nuk ishin në sallë do të jetë në turpin e tyre. Rezoluta që mbeti pa u votuar ishte iniciuar nga deputetja Saranda Bogujevci si e mbjetuar e masakrës së Podujeves dhe Andin Hoti i biri i veprimtarit të zhdukur Ukshin Hotit. Këta të dy i thanë klanit se veprimi i kolegëve ishte pa përgjegjësi e madhe, por u shfaqën të bindur se ajo do të kalojë në seancën e 3 majit, ndërsa kryetari i kuvendit u shfaq kritik me deputetët që munguan dhe paralajmëroi një formë dëshkimi. Kjo vendos çdo herë, sa veç tash. Kryesia e kuvendit kjo prezenca aktuale, cilën është, kryesinë e kuvendit e vendosën për mëditje, deri atëherë i kanë të rihekur atë gjithë. Klan Kosova ka provuar të marrë qëndrimin e shefave të grupeve parlamentare lidhur me këtë sjellje të deputetëve, por disa nuk kanë qenë të qasshëm e disa nuk janë përgjigjur, anise u janë dërguar edhe mesazhe telefonike. Qeveria e Kosovës dhe institucionet tjera janë kritikuar sot se nuk kanë qenë serioze gjatë zbatimit të planit të agendës për reforma evropiane. Vërejtjet erdhen gjatë prezantimit të monitorimit që u bën nga grupi për studime juridike dhe politike Instituti GAP dhe Instituti i Prishtinës për studime politike. Aty u tha se plani eras përfshin 22 masa me 149 veprime, por vetëm 39% prej tyre janë realizuar plotësisht, rreth 47% janë realizuar pjesërisht dhe 14% nuk janë realizuar. Kësaj sipas monitoruesve, rezultatet jo të mira prishin imazhin e Kosovës në Evropë. Agenda për reforma evropiane përcakton prioritetet afër të shkurtra për përmbushjen e obligimeve që rrjedhin nga MSA-ja në fushat e qeverisë së mirë dhe sundimit ligjit, konkurrueshmërisë dhe klimës së investimeve dhe punësimit e arsimit. Shumë pjesëtar të komunitetit bosnjak janë mbledhur sot në Prizren për të shënuar takimin tashmë tradicional Zupsko-Podgorski. Pjesë e këtij organizimi ku pati këngë, valle, ushqim e lojra u bën edhe fqinjet e tyre shqiptar. Bilata u vizituan edhe nga kreu i Prizrenit, Mytaher Haskuka. Lëndina u mbush me njerëz. E vallëzimi nga të moshuarit edhe po e hap shënimin e takimit Zupsko-Podgorski. Pjesëtar të shumë të komunitetit bosnjak edhe këtë vit janë mbledhur këtu në manastiric të Prizrenit. Ky është viti 9 që e shënojmë këtë ditë, që tashmë është bërë tradicionale. Qëllimi i saj është takimi i këtij komuniteti që jeton në këto anë, përfshi edhe ata që jetojnë në diasporë. Pos vallës e këngës, në këtë ditë nuk mungon as ushqimi tradicional i vendasve. Është ushqim tradicional që e konsumojmë ne këtu, e quajmë paqe, e që kësaj radhe kemi përgatitur për më shumë se 500 persona. Paqen e servuar në këtë bim e shijuan edhe disa vizitorë që i përkasin komunitetit shumicë në Kosovë.
Mbas luftës së ka ardhur një fest e këtyre animajt të bosnjakëve. Na vetmit këtu në këtë rrethin, këta janë këtë bosnjak, vetmit këtë rrethin na kemi ruajtur gjuhën tonë. Shqiptarët thonë se ardhen këto për të shënuar këtë ditë me rëndësi për fqinjet e tyre bosnjak. Marr pjesë për të takuar me këta njerëzit tu, se në rrethinat e Prizrenit gjithë ata që dinë vinë këtu. Bile për ta nderuar këtë komunitet, këtu u pa dhe kryeji i Prizrenit Mitaher Haskuka. Është një festë e mirë që synon të i ruaj lidhjet farefisnore, andaj vetëm ju dëshiroj që t'ju shkoj sa më mirë ky organizim. Ofrimi i ushqimit vendas, valja, kënga nuk kishin të vetmet aktivitete që organizuan. Aty pati edhe lojra të ndryshme popullore. E njeri nga të pranishmit duket se ka nostalgji për një të kaluar, që jo pak njerëz në Kosovë nuk duan as ta kujtojnë. Në Orlan të Podujevës, dy organizata jo qeveritare bashkë me banorët e këtij fshati ndërmarrën sot një aksion për largimin e mbeturinave, ata fajtor për papastërti, po i bëjnë vizitorët të shumt që vijnë këtu. Ekipi 3, Abdullah Shabani e mune vetë. Po ndahen në grupe. Vjetësoshme nga 4 persona kanë vendosur që t'i largojnë mbeturinat. Organizata jo qeveritare Sundimi i Demokracisë në Kosovë bashkë me iniciativën qytetare Orlan dhe banorët e fshatit me të njëjtin emër kanë organizuar aksionin e pastrimit rreth liçenit Batlava. E kjo po bëhet për një qëllim. Qëllimi i këtij aksionit është që java e fundit e prillit të jetë javë tradicionale e pastrimit për Orlanin dhe fshatrat përreth, që të mund të sensibilizojmë opinionin për mbrojtjen e ambientit dhe për pastërtinë në përgjithësi. E derisa pastrojnë vullnetarët po hasin në mbeturina të lloj-llojshme. Duke fillu prej lemenkave, keseve, mbeturina të ushqimit, plastik, të natlohet thujse, të natlohet vetëm hekrin nuk e kije edhe bakrin. Sipas tyre, problem kryesor është edhe tërheqja e detyruar e kontenjerëve. Kontenjerët i kem tërheq një herë për arsye sepse prej fshatrave të tjera që ka këtu, vishin me mjete i barqën qesa dhe apo mbeturinat që i kanë dhe i gjusin kontener. Aktualisht është funksional shërbimi i mbledhjes e mbeturinave der më der, e banorët po i shqetëson burllogu që po krijohet kryesisht nga vizitorët. Ka shumë probleme se po na jep një imazh të keq neve më së pari. Na si banorët e Orlanit po dalim keq para në përgjithësi para krejtëve nëse ka mbeturina këtu. E për largimin e materialeve inerte u desh edhe angazhimi i mjeteve të rënda. Derisa mbeturinat e emta që u mblodhen me qindra qese, i largoi kompania pastrimi e angazhuar nga komuna. Punimet në autostradën Prishtinë-Shkup po shqetësojnë banorët e Hanit të Elezit. Sipas tyre, pluhuri që po krijohet nga punimet ka bërë që tu dëmtohen kulturat bujqësore. Këto dredhza në këtë kohë do duhet të ishin në treg. Por kultivuesi i tyre nuk ka shpresë se do të mund të fitojnë nga to si vitet e kaluara. Bedri Bushi nga Hani e Elezit po thot se shkak për këtë është pluhuri i madh nga punimet që po bëhen nga kompania Bektelenka gjatë ndërtimit të autostradës Prishtinë-Shkup. Ekziston mos jemi fare në treg, sepse kemi edhe raporte nga ekolog, raportin e bujqësisë nga komuna e kemi, që kjo është komplet e damtune, se në rast se edhe do të ketë ndonjë frit, do të jetë damtues e jo konsumues. Sipas tij, kompania duhet të ndërmarrë masa të menjëhershme lidhur me këtë problem që përveç fermerëve po e dëmton edhe shëndetin e banorëve. Ne jena të damtum, kompania duhet na kompenzojë neve këto. Dome që na u kanë bën edhe të marrë masat menjëhershme për ndërprerjen e pluhurit. Frikën e njëjtë e ka edhe një fermer tjetër. Madje Hajdin Bushi thot se janë në rrezik edhe pemët. Nuk kemi mundësi as me punu, për arsye se pluhuni ka arrit atë nivel sa jemi të shqetësuar se jam të shqetësuar se do të na thonë edhe mollat këtu. Por bim tjera mos flasmi. Banorët e lagjës Uji i Tharp në Han të Elezit ditë më parë edhe kanë protestuar për këtë problem, veçse me ta nuk ka biseduar dikush nga kompania për të gjetur zgjidhje. Për këtë çështje, Klan Kosova ka kërkuar përgjigje nga Bektelenka, por që kjo e fundit nuk është përgjigjur.
Banorët e fshatit Keqekollt Prishtinës protestuan sot. Ata po kundërshtojnë planin e komunës për vendosjen e kontejnerëve për mbeturina. Kjo pasi ata më prioritare po e shohin rregullimin e infrastrukturës rrugore dhe mungesën e transportit publik. Rrugët i kanë të pa asfaltuara, edhe transporti publik ju mungon, por banorët e fshatit Keqekollt së shpejti do të bëhen me kontenjer për mbeturina, pasi komuna e Prishtinës ka vendosur që të bëj implementimin e projektit për grumbullimin e tyre. E ky plan po kundërshtohet këtë të shtunë me protest, pasi po konsiderohet si më pak prioritar karshi nevojave tjera më emergjente. Pikëspari një transport publik në orar të punës dhe në orar të shkollës, që nxënësit të mundin të vijojnë mësimin në shkollën e mesme. Kërkesë tjetër është rrugët të rregullohen, të asfaltohen, pastaj të implementohet ky projekt. Si pasojë e kushteve të rënda, ky fshat që dikur kishte rreth 150 shtëpi, tani ka mbetur vetëm me 50 sosh. Unë personalisht, në 7 orën e kaluar jam detyruar më shpërngul me gjysmën e familjes, me fëmijët e mi. Për arsye se fëmia duhet me mbet pa shkollë. E ata nxënës që kanë mbetur në këtë fshat duhet të ecin gjatë për të shkuar në shkollë. E kena shkollën në Prishtinë atje, na bjen më thu shumë larg, gati rreth 1 orë, edhe shumë zhekt është e verës. Aktualisht këta banorë thonë se kanë zgjedhje për mungesën e kontenjerëve. Na i kemi do të grupa që i gjujme nuk i qesëm në përlëmej. Na i kemi grupa të i kallum, i mlojmë me dhe e qështë. Banorët nënshkruan një peticion për t'ia dërguar kryetarit Shpendameti, derisa paralajmëruan protesta edhe para komunës së Prishtinës. E zyrtar të kësaj të fundit mohuan të kenë informacione për mbajtjen e një proteste në Keqekollt. Klani nuk mundi të kontaktoj në kryetarin Selim Pacolli, i cili sipas kryetarit të fshatit kishte paralajmëruar t'i takonte. Transporti publik që operon në kryeqytet nuk punon pas orës 22, prandaj qytetarëve zgjidhje vetme për t'u thuar pas kësaj ore ju mbeten taksit ilegal, të cilët pas kësaj kohe ndryshojnë edhe çmimet. Shumë stacionet e autobusëve në përqendrën e Prishtinës pothuajse gjithmonë janë plot udhëtarë që presin. Me rënien e territ, situata vjen e ndryshon. Jemi tani në stacionin e autobusëve në lagjen Dardanijat e Prishtinës, saktësisht në orën 23:45. Tani me stacioni është tërësisht i zbrazur pas që as autobusët e trafikut urban nuk qarkullojnë më. E këtë punë tani kryesisht e kryejnë taksit ilegal. Shoferët që punojnë në të zezë nuk ngurojnë të ndalen në stacionet e autobusëve. Në këtë kohë ata ndryshojnë edhe çmimin për shërbimin që kryejnë. Arsyet për shtrejtimin i jep njën nga taksistët ilegal, që nuk preferon të identifikohet. Deri në ora 10 punojnë autobusat, mas orës 10 na ndryshojmë çmimet normal se një drejtim kena pasagjer, por kurse në tjetër nuk kemë. Taksistët legal mendojnë se policia nuk po sillet siç duhet me ata që punojnë në të zezën. Kjo qasje policisë, sipas tij, ka bërë që ilegalet të bëhen shumë e të sjellin telashe taksistëve me letra. Mrena një orën 150 taksista ilegal, njësha, 4 edhe 3 që kanë kaluar qësajt. Kjo është merë i zotit, s'ka komunë, s'ka shtet. Nga kjo garë dhe mungese autobusëve, më së tepërmi po dëmtohen qytetarët. Në përdorit 4 mas shumëti, ai është autobusi kryesor, do me thonë edhe ai nuk gjendet kur mas orës 10:30 se 10 edhe është problemi madh. Në trafikun urban nuk pranuan të flasin për mungesën e autobusëve pas orës 22. Por nga këto lanë të kuptohet se janë bërë disa lëvizje, ku dhe pritet ndryshime pasi të finalizohet puna e grupeve që u krijuan për të analizuar gjendjen. E kryetari i Prizrenit Mytaher Haskuka ka bërë të ditur se në koordinim me drejtoreshën e shëndetësisë Flaka Siçeta do të vazhdojë edhe për 1 muaj kontratat infermierëve që janë të angazhuar në projektin e Klan Kosova për ofrimin e shërbimeve shëndetësore në shtëpi të moshuarve dhe familjeve skamnore. Projekti i Karitasit, me të cilin kanë qenë të angazhuar 76 punëtorë shëndetësor, shumica prej të cilëve infermier, ka filluar në gusht të vitit 2017 e afati këtyre kontratave ka qenë deri më 31 mars të vitit 2018.
Ministri i Shëndetësisë Uran Ismaili gjatë ditës sot ka vizituar spitalin rajonal të Gjilanit, me çrast ka premtuar mbështetje për rregullimin e infrastrukturës mjekësore në këtë spital. Ai pranoi se ndër kërkesat thelbësore të stafit mjekësor ndaj tij ishte ndërtimi i një qendre emergjente. Kurse drejtori i përgjithshëm i spitalit Gjilanit, duke falendëruar ministrin Ismaili për vizitën, e tha se mbetën të përkushtuar për të ofruar shërbime sa më cilësore për pacientët Gjilanas. Hajrullahu tha se ministri Ismaili ka kërkuar mbështetje për ndërtimin e qendrës emergjente, materialin shpenzues dhe barnat. Rreth orës 1:30 pas mesnate, policia kuvitare në Vitomirit ka kap 7 kuaj me cigare të kontrabanduara nga Serbia në sasi prej 25.000 pakosh. Cigaret që në vlerën më minimale kushtojnë 30.000 euro u kapën nga policët, të cilët gjatë patrullimit në këmbë në fshatin Jablanic, në pjesën që lidhet me bjeshkët e Sojevës, ka vrejt me dyrbi nga largësi disa kuaj të ngarkuar që lëviznin pa shoqërues. Duhani që është prodhim i Serbisë ishte ngarkuar në 50 paketa dhe për rastin është njoftuar prokurori dhe dogana. E disa kuaj të tjerë në Opoj nuk e patën detyrë bartjen e cigareve të kontrabanduara, por vrapimi në një garë që mbahet në këtë vend tashe sa vjet, e për të përcjellat aty u mblodhen shumë qytetarë nga vise shqiptare. Tupani e Surla po jehojnë në mejdan të Opojës. Kjo muzikë e gjithë këta qytetarë që janë mbledhur në këtë lëndim ka një arsye. Aty do të mbahet një garë me kuaje e cila organizohet nga klubi i kuajve Liridona tash e disa vjet. Fillimisht u bë prezantimi i kuajve dhe kalorësve që do të garojnë. Por jo të gjithë u ndjenë rehat kur kaluan përmes turmes e njerëzve që ishin mbledhur për ta përcjellë këtë aktivitet. Pasi përfundoi parakalimi i të gjithë kuajve, nisi edhe gara. Në finish i pari arriti kali me numri 1, por pati kuaj që mbeten edhe pa kalorës. Me të përfunduar vrapimi, u shpallën edhe fituesit, për të cilët u ndan edhe kupa. Triumfuesit shprehen gëzimin e tyre për atë që arritën. Unë kam kalu shumë bukur, edhe gara ishte shumë e bukur, gara hekrash. Shumë emocionuar dhe i falenderoj shumë që ishe me mu sot, në këtë ditë madhe. Në këtë garë mori pjesë edhe kryetari i komunës e Dragashit, Shaban Shabani dhe mysafir nga Shqipëria. Në rajonin e njëjtë me Opojën ndodhet edhe fshati Restelic, i cili njihet për dimra të ashpër dhe me shumë borë e orteqe. Atje edhe pse muaji prill po përfundon, trashësia e borës në disa vende ende arrin në 5 metra. Nuk është ndonjë vend në polin e Veriut, e as ndonjë pjesë e botës ku dimri e bora nuk largohen kurrë. Është fshati Restelic i komunës së Dragashit, ku pavarësisht ardhjes së pranverës, trashësia e borës në njërë nga pjesët e tij arrin trashësinë disa metëshe. Ky dimër ka qenë për viset malore me ma shumë borë. Siç e shihni edhe vetë, këtë pjesë këtu bora ka arrit këtu i kena 5 metra borë. Bekim Qusaj, banori kësaj ane që i frekuenton shpesh këto bjeshk në sharë, thotë se një lartësi e tillë borës në këtë kohë nuk ka ndodhur ndonjëherë më parë. Njëherë sipërfaqja ka në mushme stresa parë si mbas vijave. Tana bora e dytë që ra, kjo nuk është vërtet. Kjo është bora që ka ra në bjeshk. Zhbllokimi i kësaj rruge sipas tij u bë me ekskavator 2 javë më parë nga një banor i Restelicës. Momentalisht gjendemi ulur në borë, pavarësisht që është fundi muajit prill, trashësia e saj është shumë e madhe. Bile, siç e pam, ishte rreth 5 metrave. Madje edhe dëndësia e saj është shumë e fortë, saqë unë rri shumë lirshëm këtu. Rruga kjo që po e shohim është e cila të kalon nga Restelica deri në Maqedoni. E shkrirja e saj, Qusaj thotë se varet nga moti në ditët në vijim, derisa shton se nga kjo sasi e borës që ka mbet nuk ka rrezik për ndonjë ortek. Me shku koha kështu pa shira, edhe një animuj ditë kjo shkrihet, po me ra shi, ma mërë mendja që mërënda një javë deri 10 ditë. Kjo i bie që shkrirja e borës në këtë vend, që zakonisht ndodh të përfundoj në fillim të majit, këtë vit të vënoj pak më shumë.
Fshati Restelis njihet për dimra të ashpër e orteqe. Bile ky vend disa vite më parë u bë lajm kryesor në të gjitha mediat botërore, pasi ishte goditur nga një ortek nga i cili pati edhe viktima, por që banorët e tij kishin arritur ta shpëtonin 5-vjeçaren Amsera Rekën, i cila ishte mbijetuar vetëm me kësaj tragjedie. Ju kujtoj në fund 2 nga titujt kryesor. Policia serbisë ka ndaluar në kontroll 2 serb pjesëtar të FSK-s, arsyet e intervistimit të tyre para lirimit nuk dihen, por për rastin kanë reaguar presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri Ramush Haradinaj. Një lapidar gjigant i herojit Idris Seferi do të ngritet skaj rrugës me emrin e tij në Kaçanik, bëhet fjalë për portretin që do të gdhendet në Shkëmb, për të cilën ide kuvendi komunal e dha pëlqimin. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen, mirupafshim.